Sismiologu grek sqaron nëse do të ketë lëkundje të tjera apo jo. Akis Selenis, profesori grek i sismiologjisë që pak muaj më parë paralajmëroi tërmete në Ballkan, komentoi tërmetin e sotëm: "Jam shumë i tronditur. Nga ajo që dëgjova, nuk prisja të kishte këtë magnitud. Nuk presim goditje tjetër. Do të ketë pas goditje të tjera, por jo kaq të forta, e gjitha kjo ishte jashtë të gjithë pritshmërive dhe të gjithve na ka lënë gojë hapur." Kjo pritej, pasi 2 muaj më parë, unë ju a thash që do të kishim këtë tronditje. Do të ketë goditje tjetër, në 5.5 të shkallës Richter, po kjo ishte më e madhe.